Rajonit Tetovës dhe jo vetëm, viteve të fundit, gjithnjë më shumë po përballet me ndryshimet klimatike, ndërsa si pasojë e kësaj gjithnjë më shumë po ndodhin vërshime. Si pasojë e këtyre vërshimeve, krahas dëmeve në të mira materiale infrastrukturës, po ashtu po dëmtohen dhe prona bujqësore, po dëmtohen anëvisrije kështu me radhë, si pasojë e fatkeqësive të shpeshtuara natyrore. Së fundmi, në këshillin e komunës së Tetovës, është miratuar propozim vlerësim mbi rrezikshmërinë nga fatkeqësitë natyrore dhe fatkeqësitë të tjera. Si dhe propozim plani për mbrojtje dhe shpëtim nga fatkeqësitë natyrore dhe të tjera për vitin 2024. Nga komuna e Tetovës, thonë se mbrojtja dhe shpëtimi përfaqëson të rësi të masave dhe aktiviteteve që ndërmerren nga ana e subjekteve në sistem me qëllim që në kohë të zbulohen dhe parandalohen dukuritë dhe të eliminohen pasojat nga fatkeqësitë shkaktuara natyrore dhe fatkeqësitë të tjera. Më tej nga komuna e Tetovës pohojnë se me masat planore dhe programore, të cilat ndërmerren parandodhjes së fatkeqësive natyrore dhe fatkeqësive të tjera gjatë kohës së ndodhjes, pas fatkeqësive të ndodhura dhe aksidenteve, ofrohen kushte reale për mbrojtjen dhe shpëtimin e njerëzve, mjedisit jetësor, të mirave materiale, pasurive natyrore, botës shtazore dhe bimore, si dhe trashëgimisë kulturore. Në seancën e fundit, domethënë, u miratua propozim program për menaxhim dhe parandalim të fatkeqësive natyrore. Kjo pikë domethënë parashë parandalimin apo eliminimin e fatkeqësive natyrore gjatë vitit 2024. Ashtu siç dihet, domethënë, gjatë vitit ko pas kohë ka rreshje të dendrave të shiut edhe veshjevit, të cilët bëjnë dëmtime të pronave materiale dhe tokave bujqësore. Kjo është vetëm fillimi i cilin ka kaluar në këshillin komunal. Do merren të gjitha masat, domethënë që paktën në kohën e ardhshme të eliminohen disa dukurinë negative të cilat kanë ndodhur deri tani. Me miratimin e këtyre vendimeve, komuna dhe subjektet në territorin e saj janë të detyruara në kohë që të organizojnë dhe ndërmarrin masa parandaluese dhe operative për mbrojtje dhe shpëtim gjatë kohës së krizave të shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore dhe të llojeve të tjera të fatkeqësive natyrore. Mëtej, në vendimin që e miratuan këshilltarët, që ndron se në ditët e sotme përballemi me sfida të ndryshme që lidhen drejt për drejt me fatkeqësitë natyrore dhe fatkeqësitë të tjera, që në thelb janë të paparashikueshme dhe me të njëjtat shkaktohet humbje njerëzore dhe shkaktojnë dëme materiale, dhe për këtë arsye është e nevojshme të merren masa parandaluese në mbrojtje dhe shpëtim. Në dekadën e fundit, komuna e Tetovës është përballur disa herë me vërshime, kurse vlera e dëmit është shumë e madhe, sepse janë dëmtuar diga mbrojtëse të shtretërit e lumejve, rrugët të sapo asfaltuara, sistemet e ujit e kështu me radhë.